Një kryqëzim kohësh dhe kulturash të ofron Muzeu Historik I Ustrit në 300 vjetorin e themelimit të qytetit, kur mes ditve mjaft të nxehta të korrikut, qendra e 200.000 banorve thuajse boshatiset nga vapa. Por gjen kod vlerësoj bashkësinë shqiptaro-amerikane e cila është rritur numerikisht duke u renditur e dyta ndër etnitë e Ustrit, por edhe cilësisht. Ndër këta 150 vite emigracioni dhe lidhjesh, ku shqiptarët kanë një atë vetë dytë, Shtetet e Bashkuara. Ja një arsye. Adriana Stefani me kostum popullor dardhar dhe celular në duar fikson një fotografi që daton vitin 1931. Rëfimi në të është I thjeshtë. 10 çifte të reja, dhëndurët, djem të ardhur nga Amerika që psa po kanë vënë kurorë me vajzat e fshatit që do të krijojnë familjet e tyre dhe nisen për në Amerikë. Në lidhin gjyshrit, shprehet Adriana, duke ju drejtuar disa dokumentave që janë vendosur në ekspozitën e sapo prodhuar. Ndërsa, në një anë tjetër, unë mendoj se prej disa vitesh, ne po jetojmë shkëmbimin digital të jetës dhe të historisë. Kjo tani është më së zakonshme në të përditshmen që njerëzit jetojnë. Në duart dhe nën këmbët e tyre, janë ekranet dhe hartat digital, një pafundësi historish dhe jetësh për t'u treguar. Pra, në kryqëzim dhe bashkëtes kulturash, me shumë dashuri nisi dhe ky projekt I trashëgimisë kulturore në Ustër. Me përfaqësues të Festivalit Shqiptar, Kishës Ortodokse Fjetja e Shënë Marisë, Muzeut Historik, studentëve dhe pedagogëve të Universitetit Politeknik, Bibliotekës Noliane, Ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, Bashkisë së Qytetit dhe disa 10 individëve shqiptaro-amerikan, duke shënuar një tjetër nivel bashkëpunimi në vitin 2022. Ekspozita e trashëgimisë kulturore e vogël tani në hapësirë tregon se është vetëm fillimi I një bashkëpunimi. Përpjekjet e bëra deri tani u vlerësuan me një mbrëmje festive me datën 23 korrik në mjediset e Muzeut Historik Ustër, ku ligjërues të ndryshëm pjesëmarrës dhe mbështetës në projekt theksuan prurjet dhe pasurinë e këtij dokumentacioni. Do të ndeshësh me botime dhe me fotografi shumë të hershme. Kundër më të rëndësishmet, do të vlerësoje dëshirën për të shkruar dhe folur Shqip, si një nga treguesit më të veçantë që I bën Shqiptarët të ekzistonin të tillë pa u asimiluar dhe të gëzojnë sot një pavarësi 110 vjeçare. Po ka që bukur dhe veçantë, mbetet dhe tradita e vallë, e muzikës popullore, e muzikës qytetare, e cila u forcon si një dëshirë e ruajtjes së trashëgimisë nga të gjitha trevat, me lojën e të rinjve, muzikantëve, instrumentistëve dhe këngëtarëve vendas dhe të ardhur nga diaspora e Evropës. Bill Wallace shprehu gatishmërinë e bashkëpunimit me shqiptaro-amerikanët e vendosur në të Shtetet e Bashkuara. Ai tregoi tani se komunikimi dhe shkëmbimi I informacionit është shumë I thjeshtë. Ne japim e marrim me njëri tjetrin duke shkruar historitë tonë, të paraardhësve dhe të brezave që do të vinë. I tillë ishte edhe dokumenti I mirënjohjes për shqiptarët e Ustrit nga kryebashkiaku Josef Peti, I cili, mes të pranishëmve, dhuroi çelësinë e bashkisë për ambasadoreshën Floreta Faber, me rastin e 100 vjetorit të lidhjes së marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shtetit të Bashkuar. Historia tregon për burra dhe gra, njerëz të shjuar dhe të thjeshtë, që kanë jetuar dhe punuar prej vitesh me mall dhe dashuri për Shqipërinë dhe Amerikën. Gazeta në Shqip, si Dielli, organizata patriotike dhe sipërmarrje të hershme, kanë pasur në themel zemrën bujare të shqiptarë. Një dokument I tillë tregon listën modeste, një shifrore, apo edhe me cent të dhënies së ndihmave për botimet në gjuhën shqipe, ngritjen e shkollave, kishave, xhamive, e shumë veprimtari të tjera mes shqiptarëve. Kjo lidhje dhe trashëgimi e gjuhës, e besimit dhe e kulturës, I bëri shqiptarët të zhvillojnë dhe të ndërtojnë të lira marrëdhëniet shpirtërore, të reflektojnë atë me drejtësi, begati dhe paqe në institucionet përkatëse të shteteve të tyre. Teksa ndjek shkëmbimin e bisedave dhe të mendimeve, dëgjon muzikën dhe jep duart trokitjet për artistët, çastet e komunikimit të thjeshtë ndërtojnë një marrëdhënie mes mysafirëve pjesëmarrës. Dëgjon Happy Birthday për zonjën Diana Stefan, që nga salla I urohet për 80 vjetorin. Por, një grup tjetër ja kthen në Shqip, shumë urime për ty. Kjo mjaft do me thënë se për Diana, që në këtë përjetor të saj, po e bashkon gëzimin me ditëlindjen e 300 të Ustrit, 110 vjetorit të pavarësisë Shqipërisë, dhe 100 vjetorit të lidhjeve të marrëdhënieve diplomatike mes Republikës Shqipërisë
dhe shteteve të bashkuara.